qytetyre të president, pra nuk kemi president, kemi ushtrues detyre, dhe pas tyre zgjedhjeve, ashtu si kemi qeveri e cila është në detyrë, pra dhe presidenti, ushtruesja detyrës është në detyrë, dhe kësaj herë zgjedhin edhe presidentin. Alianca pra shkon hapur, shkon sinqert, jep ofertën e qartë, ne ofertojmë për presidentin e vendit dhe për qeverisjen në këtë rast. Sa i përket pra proceseve tjera që lidhen me zgjedhjen brendshme në parti, për fat keq pandemia ka shkaktuar shumë pasoja në jetën e vendit, ndërto edhe pamundësinë e të bindjeve në kohën kur ne kemi shpallur të zgjedhim pranverën e këtij viti, ka koincidu pra 2 javë më vonë pandemia, jemi detyruar me ndërprerje atë proces, do ta rikthejmë në një etapë tjetër procesin e zgjedhjes. Pra këshilli drejtues, i njëjti organ që ka marrë vendim me shpallë zgjedhjet, i njëjti organ ka marrë vendim pra me vazhduar me gjendjen e mahershme deri në situatë të re. Pra kjo është e vërteta. E nuk ka të bëj me zgjidhje më jo president, se nëse zgjidhen president, statuti i aleancës është mjaft i qartë në mungesë të kryetarit, të kjo ka ndodhur në kaluar kur ishan procese gjyqësore, pas sa herë që s'kam qenë vend, e funksionet e kryetarit të partisë ka ushtruar nën kryetari i parë, pra ne kemi zgjidhur situatën e mbrojtshme në rast të marrjes së përgjegjësisë president vlen kjo. Aleanca ka koalicion me qytetarin e vendit, pra vetëm me qytetarin, nuk shkojmë në koalicione parazgjedhore me parti tjera. Koncepti ynë, pra qeverisës, programi ynë, që është një program vërtet përmbajtësor, jam i bindur që do të merr besimin e qytetarëve, por edhe oferta pra për të udhëheqë me vendin nga përgjegjësia e presidentit po kuptohet për ditë më shumë më mirë nga qytetarët. Ndërsa pas zgjedhjeve nuk parashikohen pra mundësinë e koalicioneve, lojmë të hapur koalicionin me partitë politike, që preferojmë me bërë me qytetarin e Kosovës, vetëm me qytetarin e Kosovës, jemi subjekt politik me koncept qartë qeverisës, pra programor, me vizion edhe për punën e i qonë presidentin të arnën, pra antarësimi NATO, ashtu si kemë ditë marë dhejt e Austria, me vazhdu pjesën e mbetot rrugës dhejt NATO, dhe me kompletu e infrastrukturën e sigurisë në vend, kuptohet kemi edhe vizionin tonë për politikat rajonale, për plot tema me interes për vend që janë në përgjegjësinë e presidentit, ndërsa pas zgjedhjeve nuk e vi atë kuqe mas një subjekt politik. Për shkak se e dim se këto vi atë kuqe do të pengojshin krimin e insionës, sepse kërkohet një shumis, pra 2/3 në këtë rast në kuvend, dhe kësi shoj një do të blokojshin vendin. Pra kushdo që i merë pozicion të vi atë kuqe tash, e ndihmon blokimin e krimit insionëve pas zgjedhjeve, edhe rrezikon pra vazhdimësinë insionare të Kosovës. Aleanca për Armeninë e Kosovës pra do të respektojnë votën e kohës kalume, në këtë rast të deputetëve të njerëzve të zgjedhur. Jo të gjithë do të kërkojnë me ju respektu ajo kuotë, ka disa që kërkojnë pozicionet veçanta, për shembull vlla im do të Haradinaj, ka shumë votë, pa e kërkon mesin e listës, dikush e ka kërku fundin e listës, pra një kolegë i ynë i ri, sot, mui me ja u bo edhe risi, është i Smet Shamovi, i Spremar si Zodin, një eri mjaftë i respektu, a i ka kërku fundin e listës, mirë po do të respektohet, pra numri i votës, kjo është diska që po e thamë ka qeret, po nishtë të konfirmoj ma shumë, kjerarkia politike në parti, regionet, gjinia, por po ashtu do të bojnë në ndoni amandamentim këtyre parive që në kuptan privilegjime në ndoni kandidati që me ndojmë se javë lenë dhe është porosia mirë edhe për votusit.